Soniela Gjolaj, një biznesmene në Shkodër, bleu në vitin 2018 një jaht në Malin e Zi. Shitësi ishte Sasa Jakica, një qytetar malazez i përfshirë në veprimtari kriminale dhe pastrim parash, sipas informacioneve të zyrtarëve të Podgoricës. Ky detaj ishte piknisja për hetimin pasuror ndaj Soniela Gjolaj dhe bashkëshortit të saj, Ago Imer Gjolaj, të cilët njihen si distributorët e pijes energjike 8S2, një produkt i ngjashëm me mallin origjinal B52. Në pak javë hetime, ku u përfshin edhe antarë të tjerë të familjes Gjolaj, Prokuroria e Shkodrës ngriti dyshime se nuk justifikojnë pasurinë e krijuar me burime të lishme. Nën këto dyshime dhe pas një analize të detajuar financiare, Prokuroria mori lejen e gjykatës për sekuestrimin e aseteve të tyre. Nën sekuestru u vendos kompania BM SHPK, një objekt biznesi me sipërfaqe 2592 m2, 97 automjete të shoqërisë, si dhe shuma e parave në llogaritë Soniela Gjolaj, Ago Imer Gjolaj dhe subjektit tregtar. Kompania në një deklaratë të publikuar në disa media, hodhi poshtë argumentat e prokurorisë duke konsideruar si sulme mediatike për të goditur biznesin, pavarësisht se hetimi dhe sekuestroja është vendosur nga gjykata. Detajet nga hetimi. Në shtator të vitit 2014, Ago Imer Gjolaj dhe Soniela Gjolaj aplikojnë për një leje legalizimi për një objekt godin social-ekonomike me sipërfaqe totale 2592 m2 në Koplik. Sipas vetë deklarimit të aplikuesve, ata e kanë ndërtuar këtë godinë në fillim të vitit 2014. Më tej bashkëshortët Gjolaj vendosin të heqin dorë nga aplikimi për legalizim, duke e kaluar në favor të shoqërisë së tyre tregtare BM-SHPK. Në dhjetor të vitit 2016, kompania merr lejen e legalizimit dhe e regjistron objektin në hipotekën e Malësisë së Madhe. Në funksion të hetimit, prokuroria e çështjes Blerta Hamza ka urdhëruar kryerjen e ekspertizës financiare për të identifikuar koston e kësaj godine dhe mundësinë financiare të bashkëshortëve Gjolaj. Referuar udhëzimit të Këshillit të Ministrave për kostot mesatare të ndërtimit në vitin 2014, kur dhe është ndërtuar objekti, në zonën e Shkodrës ishte përcaktuar në shumën 39.803 lek për metër katror. Prokuroria duke mbajtur në konsiderat faktin se ndërtesa e Gjolajve ishte pa leje, pra pa paguar taksat, ka ulur kostën e ndërtimit në shumën 26.515 lek për metër katror. Bazuar në analizën matematikore, vlera e godinës dykatëshe u përllogarit në një total prej 68.726.880 lek të reja. Për këtë shifër, prokuroria ka arritur në konkluzionin se Soniela dhe Ago Imer Gjolaj nuk kanë pasur mundësi financiare. Duke u bazuar në analizën financiare, fitimet e shoqërisë për 4 vite janë në vlerën 22.174.334 lek, një shumë të paktën 3 herë më e ulët se sa ajo që është përdorur për ndërtimin e godinës dykatëshe me sipërfaqe 2592 m2. Në mbështetje të kësaj analize financiare, prokuroria ka konstatuar se Ago Gjolaj dhe Soniela Gjolaj nuk kanë pasur të ardhurat të liqme ndër vite për ndërtimin e kësaj godine sociale ekonomike. Prokuroria e Shkodrës nisi hetimin pasuror ndaj Soniela Gjolaj, Ago Imer Gjolaj dhe familjarëve të tyre në kuadër të ligjit për parandalimin dhe goditjen e krimit të organizuar, trafikimin dhe korrupsionin nëpërmjet masave parandaluese kundër pasurisë, i njohur ndryshe edhe si ligji antimafia. Familjarët Gjolaj u konsideruan si subjekte të këtij ligji, pasi sipas prokurorisë së Shkodrës kishte indicie të mjaftueshme për të krijuar dyshimin se ata janë të përfshirë në aktivitete të jashtëligjshme dhe me veprimet e tyre kanë konsumuar elementët e figurës së veprës penale pastrimi produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale. Prokuroria ka krijuar bindjen se pasuritë e Ago dhe Soniela Gjolaj rrjedhin nga veprimtaria jashtëligjshme e shtetasit Ago Gjolaj dhe çmon se ekziston një rrezik real për tjetërsimin e tyre duke i kaluar tek personat e tretë. Për këtë arsye prokuroria ju drejtua gjykatës për sekuestrimin e pasurive të bashkëshortëve Gjolaj, kërkesë e cila u pranua me vendim gjyqësor në 16 prill 2024.